Ministri i Jashtëm rus Sergei Lavrov do të vizitojë sot dhe nesër Kinën për të diskutuar mbi luftën në Ukrainë dhe thellimin e partneritetit mes Moskës dhe Pekinit. Bisedimet midis Lavrov dhe ministrit i Jashtëm kinez, i cili i bëri ftesë ministrit rus, do të përfshijnë bashkëpunimin dypalësh, si dhe tema të nxehta, siç është kriza në Ukrainë dhe zi paqësor, tha ministria i Jashtëme ruse. Reuters raportoi muajin e kaluar se presidenti rus Vladimir Putin do të udhtojë në Kinë në maj për bisedime me presidentin kinez Jinping në atë që mund të jetë udhëtimi parë jashtë i shefit të Kremlinit në mandatin e tij të ri prezidencial. Kina dhe Rusia deklaruan një partneritet pa kufi në shkurtin e 2022-shit kur Putin vizitoi Pekinin vetëm disa ditë para se dërgonte 10 mijëra trupa në Ukrainë duke e shkaktuar luftën më vdekjeprurse toksore në Europë që nga lufta e dytë botërore. Shtetet e Bashkuara konsiderojnë Kinën si konkurentin e saj më të madh dhe Rusinë si kërcënimin më të madh të shtetit komb, ndërsa presidenti shëbaz Joe Biden argumenton se ky shekull do të përcaktohet nga një garë ekzistencial mes demokracisë dhe autokracisë. Putin dhe Xi ndajnë një pikpamje të gjerë botërore, e cila është e perëndimin si dekadent dhe në rënje ashtu si Kina sfidon supremacinë e Shteteve të Bashkuara në gjithçka, nga kompjuteri kuantik dhe biologjia sintetike tek spionazhi dhe fuqia e fortë ushtarake.